Se gjenim një dokument, se nuk e identifikonim të. Po se përfaj si të kjo që... Një mërkëshme? Jo, se për qarë. Mirë gjë, që në mërë. A të më të shirë, në të parë. 1100 sa në orë, përsaktonin atë. 120 në orë, pe përsaktonin atë. Se të shtypen këtë dy dyrët, e shëtë mërshme.